Ka njësur në gjukatën e tiranës procesi gjysor ku gardisti Fatos Keja kërkon dëmë shpërblim për e 500.000 lekës të reja, nga zabit deda vëllajhe kurandedës dhe të opozitës, të vrar 21 janarin e kaluar për para godinës së krye ministris. Procesi njësi nga një padi që Skeja kishtë dëpozituar në këtë gjukat, pas i interviset të dhënë nga zabit deda në një televizion ku pretendonte se padici, kishtë ofruar para në këmbim që familje e demonstruesit të vrar të prise në shtëpi krye ministrin Birisha për gjatë sensës për gaditorit e së se cila u zhvillua me dyër të mbyllura për mediat, mësoj se palët nuk kanë pranuar pajtimin me styre. Burime zyrtare pranë në kësaj gjukate, thanë se avokatët të mbrojtës të skejës dhe dedës, kanë deklaruar se nuk e pranun një gjëtë të tilë në basë të vullnetit të klientve që përfajsojnë. Vetë gardisë skeja dhe i paditur i deda nuk kanë qenë të pranishëm në salën e gjyqit. Me zypalve vion për i muesh në konflikt i hapur gjysor, ku gardisë i njërë për lidhjet e ditë ngushta me kure Ka paditur Zabit dhe Hilmi Dedën dhe kërkom për katsisht 500.000 lek nga i pari dhe 2 milion lek të vjetra nga vëla tjetër, ndërsa familja e kurandedës ka paditur në prokurori Skejen, të cilin akuzon për moskalzim krimi dhe veprime që pengojnë zbardhjën e se vërtetës. Vëlez Zabit, Hilmi dhe Agim Deda pretendojnë se mbrëmi në 23 janari 2011 vetëm dy dit pasu ishte vrari vëlaj, Keja e ndërmjetësuar nga miku i familjes Behar Spahia, Norët e vona u ka kërkuar në shtëpin e tyre që të prisin për ngushëllim krye ministrin, duke ju premtuar se në shkëmbim do të kishin përfitime ekonomike, si dhe emrin dhe foton e vrasësit.